Shikues nderuar, përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin tonë të radhës këtu në Shëndeti në fokus. Sot do të flasim për një tjetër temë që ka të bëjë me fizioterapinë, do të flasim për dhimbjet e qafës. Cilat janë dhimbjet e qafës dhe si trajtohen ato? Fillimisht ndjekim një seri dhe rikthehemi në studio. Dhimbja e qafës është një nga shqetësimet më të zakonshme muskulo-skeletike që prek pothuajse çdo moshë. Ai renditet si një nga 5 shqetësimet më të shpeshta të shëndetit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu, sipas një studimi të realizuar, 15% e njerëzve shprehen se dhimbja e qafës është problemi më i shpeshtë që kanë pas dhimbjeve të mesit që vihet re në 27% të tyre. Ndërkohë, 80 deri në 90% e rasteve me dhimbje të mesit apo të qafës janë si pasojë e probleme mekanike, si kushtet jo ergonomike në vendin e punës, qëndrimi gjatë ulur në zyrë, jeta sedentare apo mungesa e aktivitetit fizik. Gjithashtu, përdorimi për një kohë të gjatë i smartphone-ve apo tabletave dhe mënyra jo e duhur e mbajtjes së tyre shpesh shoqërohet me probleme të qafës tek të rinjt. Nga ana tjetër, në afro gjysmën e personave mbi 50 vjeç që kanë përjetuar dhimbje të qafës, arsyeja kryesore është spondiliatroza. Sipas statistikave, burrat preken më shpesh nga spondiliatroza sesa gratë. Përkatësisht, rreth 40% e burrave dhe 30% e grave kanë probleme me spondiliatrozën e qafës, e cila shoqërohet ndër të tjera me dhimbje. Dhimbja e qafës ndikon ndjeshëm në shëndetin fizik, social dhe mirëqenien e individit. Po cila është zgjidhja? Fizioterapia është mënyra më efektive për trajtimin e dhimbjeve të qafës, përmes shumë teknikave dhe metodave të ndryshme që synojnë qetësimin e dhimbjes dhe parandalimin e rishfaqjes së saj. Atëherë jemi rikthyer në studio. Kam kënaqësinë të kem të ftuar sërish Elsid Sulaj, fizioterapist. Shëndeti. Elsid, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Kohët e fundit është shtuar shumë numri i rasteve të cilët ankojnë për dhimbje qafe. Sigurisht që kjo është një problematikë shumë e shpesh, por cilat janë disa prej po themi shkaqeve që çojnë në shfaqjen e dhimbjes së qafës? Atëherë, për shkak të kushteve jetësore, për shkak të zhvillimit teknologjik, për shkak të ndërtimit anatomik të pjesës cervikale, pra të pjesës qafës, numri i pacientëve që paraqiten me dhimbje të qafës është në rritje sipër. Kjo lidhet drejt për së drejti edhe me faktorë të tjerë, të cilët ne mund t'ja anashkalojmë dhe t'i quajmë të parëndësishëm, por kanë një ndikim shumë të madh në shtimin e dhimbjes së qafës, të tillë si ndryshimet klimaterike, lagështira, i ftohti që mund të jetë prezent në muskujt e qafës, duke çuar më pas edhe në probleme më të ndërlikuara për pacientin. Po. Nëse mund të bëjmë një kategorizim, po themi, të shkaqeve, si mund të ndajmë shkaqet kryesore? Atëherë kemi shkaqe që vijnë si pasojë dëmtimit traumatik apo frakturave që pësojnë vertebrat e qafës, për shkak të hernieve diskale që shfaqen në pjesën cervikale, ku dëmtohet disku intervertebral aty, dhe dhimbje qafe të cilat ndodhin si pasojë problemeve muskulare, ku mund të përmendim problemet që vijnë si pasojë e formimit të kontrakturave të muskujve të qafës, për veçorinë që ka qafa në aspektin e lëvizjes. Muskujt kanë vetin që të mblidhen dhe të zgjaten. Në rastet kur bashkëveprojnë fibrat muskulare, mund të kemi formimin e kontrakturave dhe në këto raste te pacienti ka një problematik të madhe për shkak të nivelit të lartë të dhimbjes dhe kufizimit në lëvizje. Po. Kush janë, po themi, kategoritë më të shpeshta që preken nga dhimbjet e qafës? Janë kryesisht moshat aktive, ndoshta nga përdorimi i telefonave apo i celularëve të ndryshëm, apo janë edhe mosha më të avancuara? Për sa i përket kategorizimit të shtresave të popullsisë që kapen nga dhimbjet e qafës, vlen të përmendim faktin që një kategori e madhe janë të rinjt ose pacientët e rinj në moshë të re. Kjo lidhet me përdorimin e teknologjisë, përdorimin e telefonave, mjeteve të tjera ndihmëse. Qëndrimi ndoshta jo i drejtë postura. Po, të cilat ndikojnë drejt për drejt në pozicionimin e gabuar të tyre, në mbledhjen e qafës përpara dhe në shtimin e dhimbjes. Më para, kjo dhimbje në pjesën cervikale ka qenë vetëm tek personat mbi moshën 45 vjeç e lartë, për shkak të amortizimit të diskut edhe për shkak të degenerimit të diskut si pasojë e vjetërsisë normale të organizmit. Kurse tani pothuajse gjithë kategoritë kanë filluar të preken nga kjo dhimbje. Atëherë, sa i përket dhimbjes, si shfaqet kjo dhimbje? Është dhimbje menjëhershme apo shfaqet gradualisht? Në varësi të mënyrës
në varësi të mënyrës dhe faktorëve riskuesi që çojnë në dhimbje, kemi edhe mënyrën se si dhimbja fillon dhe shfaqet te pacienti. Në fazat fillestare është një dhimbje e cila nuk është shumë problematike, është një dhimbje që e kufizon pacientin deri në lëvizjen e qafës nga njëra anë apo nga ana tjetër dhe në çuarjen e qafës pas. Me kalimin e kohës, kur pacienti fillon të kushtojë rëndësi kësaj dhimbje, vlen të përmendim faktin që dhimbja fillon të bëhet shqetësuese, duke çuar në vështirësinë që ka në pjesën e pasëm të muskujve, deri edhe në fillimin e dhimbjes kokës, duke bërë që pacienti të lejë gjithë pjesën tjetër të angazhimeve dhe të fillojë të përkushtohet pas trajtimit të kësaj dhimbje. Po, meqense përmendet, është e lidhur po themi dhimbja e qafës me dhimbjen e kokës, si mund të Atëherë këtu faktorët janë të shumtë, mund të ketë edhe raste kur pjesa cervikale ndikon dhimbjen e kokës, mund të ketë pacientë që vuajnë nga migrena apo nga probleme të ndryshme, por për të qenë sigurt në diagnostikimin e saktë, pacienti duhet i nështrohet gjitha formave të ekzaminimit e në rastet kur ka vetëm dhimbje të qafës që vijnë si pasojë e faktorëve riskues që ne tham, duhet të fokusohemi vetëm te dhimbja e qafës për të bërë trajtimin e saj. Po. Për sa i përket faktorëve tjerë riskues, përmendet për spondiloartrozën është një shkak që sjell dhimbjen e qafës. Çfarë si proces dhe si ndodh? Atëherë spondiloartroza është një nga faktorët kryesorë që çon dhimbjen e qafës. Ajo ndodh si pasojë e dëmtimit normal me kalimin e kohës te pacientët, vjen si pasojë e konsumimit të pjesëve kockore, duke dëmtuar strukturën normale të qafës dhe duke kufizuar pacientin të realizojë një sër lëvizjesh janë shumë të nevojshme në aktivitetet normale. Edhe kjo si diagnozë ka nevojë për një trajtim të mirëfillt, por mbi të gjitha vlen të përmendim faktin që ne duhet jemi në hapat fillestare në pjesën e parandalimit të saj apo në eliminimin e faktorëve të tjerë riskues që çojnë në këtë diagnozë. E spondiloartrozës, po. Po, sepse pasi spondiloartroza është një diagnozë që me anë të fizioterapist nuk mund të bëjmë të mundur eliminimin e këtij problemi. Po flasim në pjesën maksimale, por është i avancuar edhe është edhe trajtimi është më i vështirë normalisht. Po, trajtimi është pak se i vështirë, por vlen të përmendet fakti që fizioterapia ndihmon në eliminimin e dhimbjeve që mund të vinë si pasojë këtij problemi. Po. Meqense e cekëm pak pjesën e diagnostikimit, cila është po themi procedura normale që ndiqet në momentin që vjen një pacient apo një person që ankon për dhimbje qafe? Si procedohet? Në momentin fillestar që pacienti ka këtë lloj problematike, vlen të përmendet fakti që fizioterapisti me anë të metodave t'i bën të mundur vlerësimin e problemit. Pra me anë të disa teknikave, me anë të prekjes sistemit muskular, ne arrim të kuptojmë nëse kjo është thjesht një dhimbje muskulare, që pacienti nuk ka nevojë për ekzaminim, apo në raste tjera kur kjo dhimbje mund të vijë si pasojë e dëmtimit të diskut apo probleme të tjera kockore. Është shumë i nevojshëm dhe domosdoshëm pjesa e ekzaminimit kur dhimbja ka një kohë të gjatë që ka filluar të avancojë dhe të bëhet më problem. Sa i përket grafive të qafës kanë rol në aspektin e diagnostikimit apo kërkohen edhe ekzamime tjera? Fillimisht pjesa e grafisë është ekzaminimi parsorë që pacienti bëhet për të parë se si është struktura kockore dhe nëse ka ndonjë degenerim të mundshëm. Atëherë përveç dhimbjes, pacientët ankojnë për problematika që lidhen me qafën apo vetëm dhimbja e qafës është si thosh ankesa kryesore? Po, në raste kur pacienti paraqitet me dhimbje qafe, në shumicën e këtyre rasteve është prezente dhimbja edhe në pjesë të tjera apo në regione të caktuara anatomike. Për shembull, një pacient që ka dhimbje qafe mund ta ketë prezente dhimbjen edhe në pjesën e muskujve të shpinës, në pjesën e muskujve të krahut, parakrahut, mund të ketë mpirje në pjesën e parakrahut deri dhe në gishtat e dorës. Janë pikërisht këto faza të cilat e shqetësojnë pacientin dhe bëjnë që ai të drejtohet pranë ekzaminimit tek mjeku shërbimi mjekësor për të marrë një ekzaminim të mirëfillt. Atëherë përveç dhimbjes së qafës, a ka dhe problematika tjera që prekin po themi regionin cervikal? Apo vetëm dhimbja po themi është ajo pjesa më e rëndësishme? Në rastet kur pacientët vinë me dhimbje në pjesën e qafës, këtu duhet pasur parasysh mënyra se si ka ndodhur kjo, në kohë sa afatgjat ka qenë dhimbja dhe cili ka qenë problemi kryesor riskues.
Në disa momente pacientët mund të ankojnë për dhimbje të qafës deri në kufizim të plotë saj nga njëra anë, dhe kjo mund të vi për një fakt shumë thjesht mund të lënë xhamin e makinës hapur kur bëjnë linja të gjata dhe për shkak të rrymave ajrore mund të kenë probleme me muskulin sternokleidomastoid dhe të jemi në një diagnozë tjetër që quhet tortikolis. Në raste të tjera pacientët mund të kenë probleme në pjesën e shpatullave si pasojë e ngurtësimit të muskujve dhe të kenë mungesën të lëvizjes në gjithë pjesën e sipërme të trupit. Kështu që janë raste që duhen parë në mënyrë specifike dhe pacienti duhet të jetë gjithmonë shumë i vëmendshëm për trajtimin e tyre. Atëherë ka raste kur pacientët që ankojnë për dhimbje qafe mundohen si thua ta zgjidhin vetë problematikën duke marrë, po themi, analgjezik apo medikamente kundër dhimbjes. Cili është roli i tyre në këtë aspekt? Ka rol medikamentet? Normalisht terapia medikamentoze ndikon në eliminimin e dhimbjes, mund të përmendim këtu antiinflamatorët, jo steroid ose analgjezikët, që pacientët mund t'i marrin vetë dhe t'i përdorin për një kohë 3 deri në 7 ditë. Por në rastet kur kjo lloj terapie apo këto medikamente nuk kanë efekt, kuptohet që problemi është më i madh se sa duket për pacientin dhe duhet t'i nështrohet se s'bën ekzaminimeve apo duhet të konsultohet me fizioterapistin për të marrë një trajtim të mirëfillt për eliminimin e problemit që ka. Atëherë pak më sipër folëm për faktorët rrezikues. Ndalemi pak tek pjesa e trajtimit. Cila është, po themi, procedura e trajtimit të dhimbjeve të qafës? Atëherë trajtimi fizioterapeutik fillon me procedura shumë të përcaktuara në këtë rast. Pacienti pasi vjen në klinikë bëhet ekzaminimi i tij, kjo realizohet në shkallën suedeze ku pacienti mbështetet para shkallës dhe fizioterapisti ekzaminon në mënyrë të drejtpërdrejtë pjesën e problemeve muskulare që mund të ketë pacienti. Fillimisht bëhet një ekzaminim vizual apo me anë të parit për të parë nëse kemi probleme të ndryshme të pjesës muskulare, ku disa muskuj mund të jenë hipertonus dhe disa në hypotonus, pra disa muskuj mund të jenë më të mëdhenj se të tjerë, disa më të vegjël. Shikohet simetria e skapulave, pra shikohen shpatullat, nëse janë të dyja në të njëjtin nivel. Ka raste kur pacientët vinë në klinikë paraqiten për një problem caktuar dhe del që kanë edhe patologji të tjera. Në këtë rast ata mund të kenë një devijim të kolonës, pra mund të jetë një devijim lateral ose një skoliozë për pacientin dhe pacienti duhet të ndiqet të trajtohet edhe në këtë rast për problemin tjetër që vjen të re. Pas fazës ekzaminimit vizual, ne mund të bëjmë ekzaminimin manual, pra të testojmë gjithë pjesën e muskulaturës të pacienti me anë të dorës për të parë se si është problematika që ai ka aty. Çfarë vëmë re ne gjatë kësaj pune? Shohim që pacienti në raste që ka kontraktura, në raste që pjesa cervikale është në normën e saj fiziologjike, nuk ka nevojë për të bërë ekzaminime të ndryshme, por ne mund të vazhdojmë me trajtimet fizioterapeutike në këto raste. Ku konsistojnë këto trajtime? Domethënë kanë të bëjnë më tepër në aspektin e lëvizjeve apo ushtrimeve apo janë teknika të tjera që përdoren? Fillimisht që t'i marrim pak të përqendruara si për çdo problem. Nëse kemi një pacient që ka vetëm probleme muskulare ose në rastin tonë që mund të jenë kontraktura, janë teknika shumë të thjeshta nga ana mjekësore ose nga ana fizioterapistë dhe ne bëjmë të mundur përdorimin e të ngrohtave. Këto mund të jenë në forma të ndryshme, mund të jenë në mënyrën e aplikimit me anë të llambës infrakuqe apo me forma aparatura të tjera për të nxehur pjesën e muskulaturës, për ta bërë atë më të lehtë për të punuar, për të rritur qarkullimin e gjakut, për të ushqyer pjesa përreth dhe më pas mund të bëjmë aplikimin me anë të teknikave manuale, duke deportuar deri në shtresat më të thella të muskulaturës. Në këto raste pacienti ndjen një lëvizshmëri më të mirë për sa i përket gjithë pjesës së muskujve të shpinës apo edhe në pjesën e qafës, sepse pavarësisht se mund të ketë problem në muskujt e qafës, terapia bëhet edhe në muskujt e shpinës, bëhet në një pjesë më të gjerë për të pasur pacienti një organizmi është ndërthurur, kështu që edhe muskujt janë duhet normale, sepse duhen punuar gjitha shtresat e muskujve, pra edhe shtresat sipërfaqësore dhe ato thella, por edhe muskujt shoqërues apo muskujt sinergjik që janë në bashkëveprim për të realizuar të njëjtën lëvizje. Pas kësaj terapie ka një rëndësi shumë të madhe pjesa e aparaturave që përdoren në këto raste,
ultratingulli apo tensi. Tensi vlen të përmendni faktin që është një stimulim elektrik nëpërmjet lëkurës për të bërë të mundur që nervi të japë impuls muskulit dhe njëkohësisht bën edhe çlirimin e endorfinës, që është lehtësuesi fiziologjik i dhimbjes në këto raste. Gjithashtu pacienti punohet me anë të ushtrimeve të ndryshme për lëvizjen e qafës. Atëherë shikues të nderuar, do të kalojmë ndërprej dhe rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit. Atëherë shikues të nderuar, jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit. Do të vijojmë bisedën tonë për të folur më tej për trajtimin e dhimbjeve të qafës. Atëherë Elsid, në pjesën e parë u fokusuam tek, po themi, simptomatika, mënyra e shfaqjes së dhimbjes së qafës, pjesa e faktorëve të rrezikut, prekëm pak edhe pjesën e trajtimit. Vijojmë ndërkohë me, po themi, ushtrimet që përdoren në fizioterapi, cilat janë disa prej këtyre ushtrimeve. Në këto raste, kur pacienti ka dhimbjen e qafës që është prezente dhe e shoqëron atë gjatë gjithë kohës, pjesa e terapisë ushtrimore ka një rëndësi të madhe. Në varësi të problemit që ka, pra nëse kemi një pacient që ka një pozicionim të qafës nga njëra anë apo të qafës në pjesën e përparme, fizioterapisti tenton të realizojë ushtrimet e kundërta që pacienti s'ka mundësi t'i bëjë dot vetë. Pra këtu kemi dy faza, jemi në fazën pasive dhe në fazën aktive. Ne duam të çojmë pacientin drejt realizimit të gjithë ushtrimeve aktive. Pra që t'i organizoj vetë pacienti dhe të realizoj këto ushtrime duke bërë të mundur aktivizimin e gjithë grupë muskullave përkatës. Në ushtrimet më kryesore mund të përmendim lëvizjen e qafës mbrapa, anash, majtas, djathtas, përpara dhe rrotullimin e qafës. Këto janë disa ushtrime që mund t'i bëjnë edhe në kushte shtëpie, normalisht. Po, këto janë disa ushtrime që mund të bëjnë në kushte shtëpie, mund të bëjnë në zyrë, në ambjente pune, mund të shoqërohen me lëvizjen e shpatullave, mund të bëhen në ambientet e klinikës përpara shkallës suedeze, mund të bëhen me shkopa gjimnastikor, mund të bëhen me terabandët apo me ato elastike që janë me ngjyra të ndryshme për të aktivizuar muskujt e qafës dhe të shpinës, dhe në forma të ndryshme sportive apo nëpërmjet terapive të lojës, siç quhen ndryshe, apo edhe në pishinë për t'i dhënë edhe një dimension tjetër realizimit të ushtrimit. Po sa i përket teknikave, ka teknika të posaçme që përdoren për trajtimin apo lehtësimin e dhimbjeve? Po, sidomos në pjesën e qafës, pasi qafa është vetë një region i caktuar që ka më të lehtë pjesën e tërheqjes, ka teknika të caktuara dhe shumë specifike, për shembull një nga këto është traksioni cervikal manual, ku fizioterapisti e pozicionon pacientin, shtrit pacientin në shtrat, del qafa jashtë shtratit, pozicionohet dora në pjesën oksipitale apo në pjesën e pasme të kokës dhe bëhet i mundur tërheqja e qafës. Vetë kjo si teknik në vetvete bën të mundur ose ka si fokus bazë tërheqjen e vertebrave cervikale për të liruar pak a shumë atë lloj problematike që është si pasojë tendosjes së grup muskullave të ndryshëm. Ndërkohë kemi dëgjuar për aparaturat të cilat përdoren në këtë aspekt. Cili është roli i tyre dhe si funksionojnë? Në fizioterapi, përdorimi i aparaturave ka një rol të rëndësishëm. Me zhvillimin e teknologjisë dhe shkencës edhe aparaturat janë bërë shumë të avancuara dhe na ndihmojnë ne në punën tonë, që mbi të gjitha pacienti të ketë një ecuri sa më pozitive dhe përfitimi terapeutik të jetë maksimal. Në rastin e aparaturave të caktuara që përdoren, duhet kemi kujdes në kozgjatjen e tyre, pra në frekuencat që vendosim ne në mënyrë që këto aparatura të penetrojnë thellë në organizëm deri në një masë të caktuar për të na ndihmuar në eliminimin e problemeve të ndryshme që mund të ketë. Përveç këtyre ka edhe mjete ndihmëse, siç mund të themi, apo siç janë këto pjesa e qaforeve, që përdoren në mënyrë të tillë që pacienti të rrijë në një pozicion të drejtë në gjitha ato raste kur ai ka probleme me qëndrimin ose kur janë të kufizuar dhe duhet të rinë në një pozicion të caktuar. Në raste të tjera, kur pacienti është në fazat që mund ta këshillojmë për të realizuar terapinë ushtrimore, çdo gjë që është fiziologjike është më mirë se sa diçka e vendosur nga jashtë dhe ka një sukses më të mirë pjesa e terapisë ushtrimore krahasuar me pjesën tjetër. Po. Nëse një pacient, po themi, paraqitet për të bërë një seancë terapie, ndërthuret fillimisht me ushtrimi apo fillohet me përdorimin e aparaturave në trajtimin e dhimbjes? Në raste kur pacienti
Kjo varet mbi gjitha nga niveli i dhimbjes. Po. Nëse dhimbja është shumë e madhe dhe shumë prezente, duhet të ulim dhimbjen, pastaj të eliminojmë problemet. Fillimisht terapia ushtrimore ndërthuret me pjesën e elektroterapisë. Në rastet kur pacienti ka sepse një nga faktorët që çojnë në dhimbjen e qafës mund të jenë edhe devijime të ndryshme që mund të ketë, pra mund të ketë devijime të pjesës së vertebrave. Është një problem tjetër më i shqetësues. Në raste kur ka këto probleme, ndryshon terapia ose kur ka thjesht një problem muskular. Pra, sa më specifik të jemi në diagnostikimin dhe në vendosjen e diagnozës, aq edhe më i saktë dhe korrekt duhet të jetë pjesa e protokollit që organizohet. Mbi të gjitha, le të përmendim që një seancë fizioterapie i përfshin terapinë ushtrimore, terapi manuale, aparaturat edhe këshillimin e pacientit edhe në vazhdimsi. Po. Kanë risk, po themi, përdorimi i këtyre aparaturave kanë risk për pacientin, përveç faktit që mund të lehtësojnë dhimbjet apo të japin një trajtim të problematikës së tyre që i shqetëson? Po, ka raste të caktuara kur nëse nuk jemi shumë të kujdesshëm me aparaturat, ato mund të çojnë në dëmtime ose kanë efekte anësore si pasojë e mos përdorimit të duhur. Por nga ana mjekësore dhe kur përdoren në mënyrë korrekte nuk është se kanë efekte negative apo të ndikojnë për keq në organizëm. Ka edhe teknika tjera shumë specifike që nëse nuk realizohen në formën e duhur, për shembull nëse bëjmë tërheqjen e pjesës cervikale më shumë se sa norma, ose kur pacienti ka probleme të tjera siç mund të jetë me hipertensionin, janë raste që kundërindikohen, pra ne nuk duhet të përdorim këto teknika pa marrë një informacion shumë të saktë nga ana e pacientit. Pra një pikë e rëndësishme është që përveç po themi problematikës së qafës duhet të sigurohemi edhe për çdo lloj problematike tjetër që ketë pacienti. Kjo është pjesa bazë fillestare e marrjes së informacionit. Meqense jemi po themi te kjo pikë, janë të shumta rastet që vijnë po themi këto pacientë të moshave të avancuara, por që kanë edhe problematika tjera, po themi diabet, ndoshta obezitet, që kanë nevojë për trajtim? Po, si pasojë e faktorëve të ndryshëm që pacienti mund të ketë, pra mund të jetë obeziteti, mund të jetë aktiviteti i ulët fizik, mund të jenë rastet kur muskulatura të jetë jo fort e zhvilluar, pra të jetë në hipotonus, numri i pacientëve që kanë dhimbje shpine shoqërohet edhe me probleme të tjera. Po. Kështu që një dhimbje sado e vogël të jetë do të çojë edhe në disfunksion të pjesës tjetër të organizmit. Atëherë gjatë trajtimit me fizioterapi, ka nevojë edhe për trajtim medikamentoz, bashkë ndërthuren këto si thua me njëri tjetrën? Terapia medikamentoze përdorimin më të madh e gjen në fazat fillestare, sepse pacientët janë të ndërgjegjshëm që mund ta përdorin vetë, madje mund të marrin medikamentet pa recetë. Përdorimi i tyre synon të eliminojë dhimbjen, por nëse këto dhimbje janë dhimbje që nuk vijnë si pasojë probleme të vogla, atëherë pacienti vjen për të zhvilluar seancat e fizioterapisë. Mbi të gjitha vlen të përmendet fakti që pasi pacientët ka marrë medikamente vetë dhe dhimbja nuk ka pushuar ose ka vazhduar të jetë akoma aty prezente, pacienti domosdoshmërisht duhet të informohet ose duhet të vejë pranë personelit shëndetësor të marrë një informacion bazë për problematikën që ka vetë prezente. Atëherë meqense jemi në minutat e fundit të emisionit, cilat do ishin disa prej masave parandaluese apo si thua këshillave që mund t'ju jepnin audiencës për të parandaluar shfaqjen e dhimbjeve të qafës? Atëherë, çdo person duhet të ketë parasysh disa gjëra shumë të rëndësishme për të mos pasur këto dhimbje ose më saktë për t'i parandaluar ato. Një posturë drejtë, e cila duhet shoqëruar me një pozicion normal, pra pak a shumë që ta konkretizojmë në këtë pozicionimi, është një nga gjërat të cilat eliminon dhimbjen e qafës. Përkulja e qafës para si pasojë e përdorimit të mjeteve teknologjike është një arsye e cila e shton dhimbjen, por për çdo person ne mund të rekomandojmë që telefoni apo mjetet e tjera teknologjike mund të mbahen në pozicion të lartë deri në këtë nivel që qafa mos të realizojë përkuljen para. Shmangja nga temperaturat e ftohta ose për gratë mund të themi larja e kokës në orët e vona të natës, mungesa e tharjes së flokëve deri në po ky është një problem i cili çon në dhimbje qafës. Duhet i shmangim gjitha këto probleme ose dhe
përdorimin e shumë jastëkëve apo disa jastëkëve. Duhet mjafton një jastik që pozicionimi i qafës të jetë kushte normale dhe mos ketë deviacione. Mund të përmendim edhe disa masa tjera mbrojtëse, kryesisht këto rastet kur kur personat mund të jenë në ngarkesat të mëdha në pjesën fizike, ndoshta. Ngarkesa fizike si pasojë e punës, kryesisht në muskujt e qafës dhe pjesën e muskujve deltoide apo të shpinës. Këto janë probleme që e vështirësojnë shumë ose japin një ngarkesë të madhe sistemit muskular. Po për sa i përket personave të cilët qëndrojnë për kohë gjatë para kompjuterit ose që punojnë në zyrë, kanë rol pjesa e po themi e pushimeve që mund të bëjnë her pas here për të qetësuar ndoshta edhe kontraktuart apo dhimbjet? Po, dhe përse përket kësaj kategorie ose këtyre personave që kanë aktivitete dhe duhet të rrinë për një kohë shumë gjatë, ulur, është e rëndësishme përdorimi i terapisë ushtrimore, pasi disa ushtrime të lehta për një periudhë shkurtër 5 deri në 10 minuta mund të realizojmë qoftë edhe në zyrë apo qoftë edhe në shtëpi, pacientët mund të realizojnë dhe vetë. Duhet që pacienti çdo 2 orë të bëjë disa lëvizje, të bëjë një ecje të vogël, të ketë një relaksim të muskujve të qafës dhe të shpinës për të mos patur formimin e kontrakturave dhe të jetë në gjendje sa më maksimale. Dhimbjet e qafës janë një problem shumë i madh për gjithë popullatën dhe komunitetin. Për të folur për to dhe për ta bërë sa më konkrete do të na duhet të ishim në ambiente klinike, në mënyrë tillë që të pasqyronim mënyrën apo funksionimin e aparaturave dhe të realizonim në mënyrë të drejtë për drejtë se si mund t'i bënim këto teknika relaksimi apo për të eliminuar dhimbjen. Po sepse nuk mjafton që do jeshtojmë në ambientet e klinikës për të realizuar këtë gjë live dhe të japim informacion më të detajuar për komunitetin. Po, patjetër ne do kemi rastin në emisionin e ardhshëm që të kemi edhe një, po themi, konkretizim të këtyre teknikave në klinikë, po themi në aspektin, po themi, praktik. Atëherë shikues të nderuar, kemi ardhur në fund të këtij emisioni të sotëm, duke falendëruar shumë që na ndoqët, do të shihemi në emisionin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.